Kiara duket si një super fashion nova ditën e sotme ajo ka publikuar ajo është e veshur me një fustan mini shume të bukur ne ngjyra kafe ne gold dhe një palë taka shume elegante duket si një yll Hollywoodi nga krahu tjetër ajo ju fton ta ndiqni live të gjithë ne emisionin e humorit Portokalli ku çdo të diele transmetohet ne ekranin televiziv në orën 9 të darkes dhe i përcjell shikuesit deri 11 Kiara është shumë e dashur për publikun si një moderatore e kohës me shumë sharm dhe thjeshtësi ka rrëmbyer shumë zemra të rinjsh e të moshuarish jo vetem se është nusja e Luizit por se ajo ka keto tipare që ne sapo i përmendëm Luizi ndjehet shume me fat që ka një partnere të tille kaq të bukur e kaq të thjeshte edhe Lunushi ndjehet e lumtur për mamin e vet i urojme Kiarës suksese dhe performofsh sa me bukur kemi shume besim te ty Kiara ne dhe publiku i gjerë ane e mbanë botës jemi me ty jemi me ju jemi me familjen Ejlli. Për të rejat më të fundit nga politika bota sporti showbizi horoskopi mjekësi automjete dokumentare cështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe, ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i Personazh.